Që nga dita parë, kur filloj Icma Home 4, fillova ta shikoja vazhdimisht. Dhe nisi si një sezon e mbarë, me mbarë se sezona e kaluar, dhe unë me nxi prisja ditën që të bëhem pjesë e shtëpisë e sezonës 4. Kështë të shkruje. Okej, okay. Në të fillimin? Që nga dita e parë e Icma Home 4. Okej, okay, prit. Fillova ta shikoj Icma Home 4. Çuçi që shoh, që nga dita e parë. Atë që nga dita e parë Icma Home 4 fillova ta ndiqja rregullisht. Ta ndiqja me shumë vëmendje dhe filloi të më pëlqente tepër shumë. Se ishte sezona më e mirë se sezona kaluar. Atëherë, që nga dita e parë Icma Home 4 fillova ta ndiqja me shumë vëmendje. Dhe më pëlqente tepër shumë. Dhe filloj të bëhej më e bukur se sezona e kaluar, sezona 3. Sezonit. Klevi Çapen, e diti kujti shkush në Rogozhin. Sa ma shumë njës dashur, po stinë me jetë nga unë, e sa ma shumë Meni shpëndarje. Qunat e Rogozhinës! Respekte okay. Për gjithë, zotë ju rujtë. Po shka pra Andres, se thotë, mos falë. Po Florë, shkruj qikës atyre sheshit që kanë restorantin e dasmave, e diti, qakut. Kujdes në trabonin. Po ta mo, burë. Jo pre se nuk po flasë mo! E lëmë këtë mo betë. Nuk po flasë. Gënë mëj, më së në farë. Kaj, gëzë. Tani kështë Sameti me Izabelin? Ashtë edhe tani unë jam. Kërshë jam bitor të i funit. Po dhe këtë la? Edhe kadrija. Ku më vaj? Age. Kështë latë funit? Që dhe qa njeri që ha limonin, dhe ha limonin kompletë, që vaj... Ti ha limonin kompletë. Për para, asë një sen se kam pi pa limon. E që gjithë. Gjithë me limon, tequilat kër i pisha me limon të knaqë. Gëzimi ka thonë ka me ardhë në naqinë. Ti Andrea, vend në naqinë. Po, burë. Në da po shkojmë të e shisha bauri. Kërme shku për zotin. Dhe nga pak ushti shisha bauri. Po, mare. Në kemi zakon, kush në vjen zonë tonë. E kam i shoqe, e kam seriosisht. Na thojnë, kush vjen, dikush të na. Në qine? Ja, jo, në shku. Të na, kush vjen të na, po? Kur se lanë me pagu.